transmeton Bera ibn Azib, thot kemi dal me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me përcjell një gjenaze të ansarve, pra ato që ishin banorë të Medinës. Thot kur kemi arrit tek varrezat dhe ishin duke përgatitur të tjerët varrin, tha i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, derisa ishte ulur, pra ishin derisa ishin duke varros, duke përgatitur varrin, thot i dërguari i Allahut shfrytëzoi rastin. Po. Dhe të ishte moment i dal. Po. Me na këshillu neve. Thot Bera ibn Azib, ka anama ala ruusina at-tayra. Thot aq shumë jemi përqendru në ato fjalë dhe në ato porosi, në ato këshilla që na i ka drejtuar pejgamberi sa, thot lirisht kanë mujt me ardh zagjet apo shpendet, mu ndalë në kokat tona, dhe më dhëmë qështë ka qenë koncentrimi dhe përqendrimi i shokve të ti, thëtë dhe pejgamberi sallallahu a.s. në falë të përvarin. Që qani? Tu tani në vareza. Oshë duko përgadit vari për mu varos një prej ensarve, pejgamberi sam e ka shvizu këtë ko, ata kanë arë me bo për cilin, duhet me prit deri sa të ofronë kushtet, dhe pejgamberi sam tani e ka shvizu këtë moment ideal. Por çka i ka këshillu? I ka këshillu pikërisht për varrin, si duhet të jetë njeriu i kujdesshëm gjatë jetës tij, që kur të fillon jeta e varrit, barzah, dhe tani këtu do të ishte krejt një njeri, kishte me huq këshillën, po ta zgjidhte një temë, po e zojmë, me fol për dasmën. Pa rregullat e dasmës. Gabim është. Tash këtu është momenti ideal, e ke shfrytzu momentin, po është shumë e rëndësishme tema, e cila ti ke me zgjedh dhe po provon me i dhon disa këshilla të arta dhe të sinqerta njerëzve që janë për rreth teje, prandaj është shumë e rëndësishme ta kemi parasysh momentin e duhur, momentin ideal dhe ta zgjedhim domethënë atë temën e duhur.